Si të zhdukësh thinjat e parakohshme, sekreti është në kuzhinë. Pavarësisht moshës, flokët e thinjur janë problem për shumë njerëz, femra dhe meshkuj. Thinjat janë tregues i pashmangshëm i plakjes, por që mund të reduktohet nëse tregon kujdes edhe me produktet e shtëpisë. Siç dihet, thinjat dalin për shkak të humbjes së melaninës, e cila shkaktohet nga deficiti në prodhimin e melanocideve. Me daljen e thinjave, një tjetër problem shqetësues është mbulimi i tyre. Para se ti drejtohesh parukerisë, sidomos nëse je në fazën e parë të daljes së thinjave, mos shko te përdorimi i kimikateve, por ndiq disa hapa praktik për të reduktuar thinjat në kushte shtëpie. Maska që fsheh thinjat. Përbërësit e kësaj maske janë: një gjysmë filxhani kafeje, një filxhan kos natyral, një lug gjelle uthull molle. Përzjej të gjithë përbërësit derisa të kesh përfituar një masë homogjene. Pasi të kesh larë flokut me shampo, aplikoje masën në të gjithë gjatësin e flokut dhe lëre të veproj për jo më pak se 90 minuta. Mbuloj flokut me një qese dushi. Pas kësaj kohe shpëlaj mirë. Nëse do ta përdorësh 2 herë në javë për të paktën 6 muaj me radhë, rezultati do të jetë fantastik. Thinjat do të jenë mbuluar si me boj. Pas 6 muajve të parë, mund ta përdorësh maskën 1 herë në javë. Efekti në thinja do të jetë i njëjtë.